Sigurisht, përsa i përket kulturës ton një dhe mentalitetit të meshkujve ton dy, është diçka do më thënë... Problem shumë. Jo, nuk është problem. Adi, them problem sepse ne mendojmë që qa është kjo kështu, do rio me këm për pjetë si femra. A kuptom, ku ndërkohë, po t'ja shpjegosh një qikë të dëgjo, do t'jetosh gjatë, po, tani, femrat pse jetojnë gjatë, qëndrojnë me këmë për pjetë, hapin këmbët, i pra, disa gjëra, që vite për para, gjyshet, po themi tona, bënin, po themi, disa levizje, që ishin pjesë e jogës, po zdinin t'i vinin një emër. Okay? Dhe pas karantinës, nuk e di për çfarë arsye, mbase meshkujt qenë ato që u qelluan më shumë nga virusi, u trëmbën, patën e, dhe sepse shikojnë që pjesë më edhe po, edhe thoshën u bubu i kam. Ato që nuk duan palestrën e thonë më mirë yoga, domethënë. Po, dhe në karantinë realisht yoga që një nga ilaçet më efikase, sidomos për mendjen e njeriu. Okej, sepse i gjeti njerëzit e papërgatitur. Për sot për nesër mbyllësh brenda në shtëpi dhe një pjesë e madhe e njerëzve, domethënë, që një diçka mos e zot. Unë e shijova për vete gjithë. Ditë na mbyllësh tani, domethënë. Ela do të aty javë, seriozisht, unë dua ta kam treguar dhe thatë. Në rregull, ti tek pjesa do të rish një dy javë në shtëpi, ty të kemi kuptuar. Dhe pjesa e madhe e çunave gjatë karantinës, mbasi mbaroi dhe karantina, çuditërisht patën një kërkesë shumë të madhe po në frekuentimin e jogës. Sepse vine edhe në studio, do me thënë, po, pra janë... Do me thënë, unë aktualisht kam një frekuentim shumë të lartë qunash. Por te i mase. Do me thënë, nuk e di, në base është, po them edhe kjo pjesë, sepse duhet i kthehem asaj që theti, shkoj në përpa, e ndjen vetën të kërcenuar, ka pa fund. Ka pa fund dhe unë i shikoj që dali, po, pra, da, bëjmë yoga dhe... Dhe unë them... Jo, po, e ndajnë mëndje, një këpus një 2-3 certifikime, ca online, ca kështu, dhe hapin një studio yoga. Unë nuk e ndje vetëm fare të kërcenuar, për kundrazi, por them këtë. Njerëzit që një i madh, ose një i rritur, pra, e ndjen, vjen tek ti dhe ndjen që jemi të vërtet një person që e dashuron, apo e bën thjesht, do më thënë, sepse po thu, po marrë këto 5 lek. Por ato që ka e them njerëzve që ku duhet bëjnë kujdes e ku shqojnë fëmit po. Personi që bën yoga për fëmit është delikat. Duhet jetë me të vërtet i specializuar, jo thjesht se ka një copë letra aty. Tek të rriturit pastaj, ti e ndjen vetë se ku shkon. Do më thënë ai personi që ty dhe... Dhe them, base kjo aftësia ose dhuntia ime, i bën që qunat kërë marin telefon, që me telefonat, thot, opa, mi hodhi trut e gomarit. Mori. Këtë më thojnë, mori. Do dhe njerë që vinë pastaj në studio.